Unë du të flasë kërësisht për duke referu dhe temës së seminarit për pikpamjet e Konfederatës Sindikale të Shqipërisë për sa i përket këtij problemi të SME-ve. Duke falenduar organizatorët e këtij takimi dhe duke vlerësuar këtë takim si mjaft të frutshëm dhe të suksesshëm, si pjesë e agjendës tonë të përditshme, duhet shpreh disa pikpamje të KSSH-s në lidhje me SME-vet. Roli dhe rëndësia e zhvillimit dhe ngjarjimit të SME-ve në vendin tonë merr një rëndësi të veçantë për shkak të kontributit të tyre në funksionimin e rrjetit ekonomik në të gjithë territorin e vendit dhe krijimin e vendeve të punës, të cilat aktualisht janë mjaft të nevojshme. SME-vet jo vetëm kontribuojnë në përballimin e sfidave të zhvillimit ekonomik e papunësisë, por ato ndikojnë mjaft mirë në efektet e pabarazisë, normalizimin dhe stabilitetin demografik dhe ju paraqisin nevojë për ndryshime strukturore në ekonominë. SME-vet kontribuojnë jo vetëm në zhvillimin lokal e kombëtar të ekonomisë, por ato janë një solucion për të arritur një kohezion social, sepse rritja e ardhurave të një shtresë të gjerë të popullsisë detyrimisht do të përforcojë kërkesat dhe do të rrisë pretendimet për një qeverisje më të mirë e të pakorruptuar. SME-vet rrisin prodhimin për tregun e brendshëm duke shfrytzuar kryesisht resurset brenda vendit. Ato stimulojnë inovacionet teknologjike dhe ide të reja, si dhe mbështesin më së miri parimin e lirisë së individit në ekonominë të tregut të tillë. Biznesi i madh nuk mund të funksjonojë pa koordinimin e biznesit të vogël dhe SME-ve, pasi një biznes i madh detyrimisht duhet të mbështetet nga qindra biznese të tjera në rolin e furnitorëve apo qindra të tjerë në rolin e shpërndarësve dhe të agentëve tregtarë. Shkurtimisht do të cilë në vëmendje karakteristika kryesore të SME-ve që janë inovacioni, punësimi, fleksibiliteti, pavarësia atyre, kapitali i kufizuar. SME-vet kanë bërë më shumë se gjysma e zbulimeve në 40 ditët e fundit. Shumë produkte të reja rritin nga ndërmarrjet e vogla në formën e zbulimeve dhe inovacioneve dhe këto bëhen bazë dhe shfrytëzojnë ndërmarrjet e mëdha. Shfrytëzojnë më mirë dhe më shumë rendimentet, burimet natyrore, duke u bërë dhe më kreative. SME-vet janë burimi kryesor i punësimit në ekonominë të reja dhe në ristrukturim, siç është ekonomia jonë, dhe në këto ekonomi SME-vet përballojnë mbi 80% të punësorëve. SME-vet kanë aftësi të mira për të reaguar në tregun dhe ndryshojnë shpejt aktivitetin e tyre në përshtatje me kapacitetet dhe kushtet e tregut. SME-vet, për vetë atyre e tyre si ndërmarrjet vogla, kanë kapital të kufizuar dhe kjo urrit shumë pavarësinë e tyre dhe ato marrin shpesh iniciativa duke shfaqur ambicie pa burokracina dhe zvarritje. Për të përcaktuar SME-vet, kryesisht përdoren kritere të cilat janë pothuajse universale në gjithë vendet dhe ekonomitë. Kryesisht ato dallohen, si thamë edhe më lart, nga menaxhimi i pavarur i firmës, ku menaxherët janë edhe pronarë, kapitali është në pronësi të një individi ose të një grupi të vogël njerëzish, regjimi i shitjeve është i vogël, ndërsa të punësurit dhe pronarët janë nga njëjta familje, njëjti qytet apo njëjti rajon. Dhe këtu merr rëndësi shumë të madhe njohja e tyre. Biznesi i SME-ve nuk është dominant në rajonin ku vepron, por ai është integrues dhe mbështetës. Këto biznese karakterizohen edhe nga numri i tyrave dhe të shitjeve të mëdha. Ndërsa sipas Bashkimit Evropian dhe Bankës Botërore, SME-vet ndahen në 3 kategori. Ndërmarrje biznese mikro me 1 deri në 9 të punësuar, ndërmarrje biznese të vogla me 10 deri në 49 të punësuar dhe ndërmarrje biznese të mesme me 50 deri në 249 të punësuar. Në përfundim, duhet të rrëvis disa pika të dobta, të cilat duhet të kemi parasysh për të mos dështuar biznesi në fushën e SME-ve. Këto sipas nesh janë mungesa e eksperiencës menaxheriale, eksperjenca jo balancuar brenda SME-ve, konkurenca dhe informaliteti, lënia pasdore e biznesit dhe burokraci qeveritare. Në përfundim duhet të theksoj se SME-vet janë mjaft të rëndësishme në vendin tonë, sidomos duke marrë parasysh problemet sociale, ekonomike, politike që ka aktualiteti shqiptar, duke shikuar zhvillimin e pabarabartë ekonomik të rajoneve brenda Shqipërisë. SME-vet do të realizojnë një ekonomi të qëndrueshme,
do të ndikojnë në harmonizimin e shpërndarjes së kulturës, promovimit dhe investimeve në zonat të ndryshme të vendit, sidomos ato rurale, duke mundësuar ndarjen më të mirë të investimeve, vendeve të punës dhe të pasurive, si dhe duke përballuar më mirë konkurencën, rritur konsumin drejt e ulur burokraci qeveritare.